duhet zbatuar pika 4 e vendimit parë e janarit. Pika 4 e vendimit parë ka të bëjë me ato që quhen sipas këtij vendimi, quhet garantimi integritetit përpara aplikimit nëpërmjet Këshillit Etikës, i cili do të kontrollojë dhe të verifikojë lishmërinë e fitimit gradës shkencore dhe titullit akademik. Tani, këtu jemi përballë një situate që kjo mund të kthehet në një gjuhëtish trigash përkundrejt kandidatëve kundërshtarë në një brenda institucionit, kështu që unë mendoj që nuk është një këshill etik i cili në një proces zgjedhor mund të bëjë një kontroll të tillë dhe nuk ka aftësinë për ta bërë një kontroll të tillë. Dhe mendoj që këtu kjo gjë të realizohet me anë të firmosës një formulari nga çdo kandidat i mundshëm i cili deklarohet që gjatë procesit të marrjes titullit akademik apo të titullit shkencor ka qenë në bazë të ligjit dhe një proces rregull. Prandaj, mendoj që proces të ndalohet dhe të shikohet rast pas rasti.